fakt nuk po kërkojmë ndryshojmë asgjë, thjesht po e pasurojmë ligjin dhe unë po them edhe një herë, nëse ju jeni dakord që një deputet apo zyrtar apo çfarë do, kapet duke plagosur apo duke vrar dikë, kapet në flagrancë, nuk dyshohet, po kapet. Jo. I kapet pistoleta, i kapen armët që ka gjuajtur. Duart me barut, e tjera tjera. Dhe ai papritur shfaqjet parlament, ju na thoni a jeni apo s'jeni dakord me kë? Marr çndrime mbi ato çfarë deklaron gjyqësori. Ne flasim për pezullim, jo për marrje vendimi se s'kemi ne drejt marrje vendim gjykate. Pezullim, deri në marrje vendimit të gjykatës, ai zotria apo kushdo tjetër mos marrë pjesë. E kemi arritur një kompromis. Kjo është politike më tepër se sa çështje procedurore. Arritëm kompromisin, bëm një punë shkencore, that, përgatitëm ekspertët më të mirë, e sollët e morëm në parlament. Sipas sa logjike bie që asnjë ligj mos ndryshojë më, po ndryshojnë gjithë ligjet, po pse ndryshojnë, nuk thotë po kish për ligjet ndryshojnë gjithë jetën dhe do vazhdojnë ndryshojnë sepse ndryshon jeta. Nëse ndryshojnë çështjet që dalin i gjyqësorit, si do marr? Dhe prapë them, nuk jam ekspert ligjor, por jam një përfaqësues i politikës shqiptare, i cili ka votuar para vetëm para 30 ditësh për një gjë shumë të rëndësishme.